Banorët e Alepos në Siri por përballen me situatë dramatike pas intensifikimit të sulmeve ajrore që kanë dëmtuar ujësjellësin duke lënë pa ujë rreth 2 milion njerëz. Riparimi ka qenë i pamundur për shkak të bombardimeve që vijojnë në zonat e kontrolluara nga rebelët. Drejtues të UNICEF thanë se bota nuk po bën asgjë, ndërsa mungesa e ujit shënon aktin e fundit shënjerëzor në këtë qytet. Situata mund të kthehet në katastrofë pasi përdorimi i ujit të ndotur rrit rrezikun e përhapjes së sëmundjeve. Ofensiva ushtrisë siriane rinisi pas dështimit të armëpushimit, e vetëm gjatë ditës së shtunë raportohet për 25 të vdekur si pasojë e bombardimeve. Observatori sirian për të drejtat e njeriut tha se ato janë kryer nga avionët sirian dhe rusë.